Këtë të premte u regjistrua numri më i lartë i arsimtarëve të infektuar nga COVID-19 në territorin e bashkisë Shkodër. Sipas zyres vendore arsimore, nga raportimet e sentes, në shkolla munguan 1630 nxënës, ku 28 prej tyre janë me COVID-19, po ashtu të infektuar janë edhe 90 arsimtar. Në kushtet aktuale, nga raportimet e fundit, kemi rreth 1630 nxënës që kanë munguar në shkollë. Nga 17.331 që i kena gjeset në arsimin publik dhe privat. Nga këj numër 28 nxënës janë me COVID. Nga personeli mësimor kemi gjeset 90 mësues të cilët kanë rezultuar me COVID. Nërsa 30 tjerë janë në gjendje gripale e tjerë, pra numri i mungesave është rreth 120. Vila thot se nuk ka asnjë klasë me epizullim të procesit mësimor, pasi zyra arsimore ka bërë zëvendësimet periodike të tyre, duke marrë edhe arsimtar nga portali mësues për Shqipërinë. Në kushtet aktuale, institucionet arsimore kanë marrë masat e nevojshme për zëvendësimin e orëve me stafin që ata kanë, dhe nëpërmjet kërkesa që bëjnë të ZVA-ja për dërgu mësues nga portali mësues për Shqipërinë. Në bashkinë Shkodër janë gjithsej në shkollat publike dhe private 17.331 nxënës, si dhe 1667 mësues. Për specialistët e zyres arsimore, kjo shkëputje 5 ditore mund të ndikojë pozitivisht edhe tek ndërprerja e zinxhirit të infektimeve.